përshëndetje mish. Doja t'ju tregoja një sfidë me të cilën ne si shoferat kamiona, po të gjithë faktikisht edhe të gjithë pjesëmarrësit në komunikacion që përdorin këtë rrugë, tranzitin e Pejës, sidomos pjesën që është nga Varrezat që qënë tek Dogona, vetëm shikojni në çfarë lloj gjendje është. Ju dini që me kënaqësi bëj video të cilat mezi keni dëshirë mi pa nga rregullimi rrugëve kështu, por duhet ta tregojmë ne edhe realitetin me të cilën përballem çdo ditë. Edhe ju vetëm mund të shikoni çfarë rrugë përdori çdo ditë. Domethënë unë e bëj 10 herë kaloj nga kjo rrugë në ditë. 5 herë kur shkoj për të ngarkuar në kurthyse, edhe 5 herë të tjera kur kthena për të shkarkuar nga kurthyset në bazë këtu, në bazën e Roshit që e ka lika drejt. Atëherë, siç e shikoni, kjo është një rrugë e ngushtë, nuk është një rrugë e cila përdoret për kamionat. Nuk duhet të përdoret, domethënë, si lloj tranziti për mjetet e rënda. Shikoni tani, po përball kaloj me një kamion tjetër. Unë jam shleper, ai është një katëraks. Edhe këtu duhet shumë kujdes kur kalon nëpër këtë rrugë. Pjesa më e vështirë e saj është kjo kthesa këtu. Kjo është një kthesë as e keqe. Sa tani pa pritmas mund të na dalë një kamion i madh, një trailer tjetër ose një shleper tjetër, edhe unë duhet shkoj deri këtu poshtë, ja, duhet me dalë jashtë rasës rrugës për me marrë kthesën për mirujt radiusin e kthesës, dhe me thonë nësë me dalë rrugë të dikuj tjetër. Si që pa e shikoni, këtu ka grupa disnivel, pastaj kyqe ku mund të dalin veturat nga çdo lloj rruge anësore, ndonjëherë këshyrin, ndonjëherë nuk këshyrin. Edhe nuk i kanë tabelat stop. Për shembull, rrugët që kyqen është vetëm në vend që kanë tabelën stop. Të gjitha këto rrugët e tjera të lagjës nuk e kanë tabelën stop. Dhe njëherë më ka ndodhur që një djalë me tabla të Suedisë, nëse nuk gaboj, ka dalë për para, se tha une kesh në krahun ta të djathë. Edhe ati ju ka dukë si u dhe krysh me përparsi kalimin ka djathë, ku faktikisht të është një tranzit i cili përdoret për makineri të rënda, si që shikoni ka dhe njerës që ecin, që që une tani për mos me po hatan, duhet mu nalë, ka dalë. Edhe ka dalë, aj me hinë therra, ati ha me pritë, unë me kalu krahën e majtë, edhe mi thonë, ja ka dofë sa më mirë. Atër, kjo për ndryshë qëtë rruga e këforit. Kjo ka qenë një rrugë cila para luftës, misa kuptova unë, dhe i tash informacionet që kam për këtë rrugë, kjo është ka qenë thjesht rrugë e fushave. Këfori pastaj ka transformu në një rrugë të tilë, kuptohet në ato momente që është rrugë bo, kjo i ka përmbush disa lej standardes, ne këto moment është cop, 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 cop. U të kryqin maj rëzikshëm që ekziston e shqyke, këtu duhet mi parlejmru me bërim, ju thonë, ej, respektojnë e shenjën stop që kini nërë në tuaj, mos me dit një përpara. Edhe janë të shumë të raset ku në dalin përpara dhe sidomos ku jemi të ngarkuar, është një sfit për të analu mjetin. Shikoni qëfar katastrofë është kjo pjesë këtu. Sidomos në dit ku ka reshje shiu, të ajë furgoni bardh, aty është na në Kosovë i thëjmë bugjil, do më thënë është një loj kishani artificial bëtë këtu. Edhe ja këtu nëse serun kamioni, si do mos kur, ose edhe veturën, kur ka pesh, këtu gumat, veç mund të përshëndetesh me to. Edhe mashallah në të lira, ja shikojni këtë pjesën tjetër këtej, duhet të kaloj në anën e rrugë, mesin e rrugës, ose në anën e majtë, që të mos shikoni çfarë gjendje skandaloze është në kjo rrugë. Unë nuk e di kush e ka autoritetin për shtrimin e kësaj rrugës e mirëmbajtjen e kësaj rruge. A është një rrugë për të cilën kujdeset autoritetet komunale apo autoritetet qendrore, nuk e di dhe nuk është kam intereson realisht. Vetëm shpresoj që sa më shpejt të gjendet një zgjidhje për këtë lloj rruge e cila është një makth. Që kjo është me vita, unë kam vite që ka lektej dhe me vita është në të njëjtën situatë. Edhe këtu her pasjere kompani, për shansi që është Lika 3, ka raste ku ata me vetë iniciativin mbyllin disa grupa,
qesin i farloj asfalti në zet, jo i në zet, i ftof me fal, në falni, edhe manti të ati asfalti mbyllën disa gropa për ndryshe, këto është kogja problematik, pastaj mirë bajtja kamion, në? Shifën e këte urën edhe, kjo është një urë e cila ka nevoj për mirë bajtja, urgente, e ka ndërtu italianët. Sa po të vish këtu, këtu është, sidomos kur të je duka ardhë këtene, për shikoni, që ti bala faqosh me një herë me disa grupa fantastike. Ja, edhe veturat duhet të shmangën në mesin e rrugës, për shkak sepse ajo pjesë e rrugës është dëmtume. Edhe kështu, këtu duhet zigzag me gra. Sukur me koka kep, masin kepjes, her një anë, her një anë, her zigzag ndej, her zigzag ndej. Shikane këtu, tashti, a, këtu është një këthes fort e mirë, këtu shleperat ose mjetet e rona duhet të dalin dhe në gjysme ndej që gomat e tynet të rimorkjes mos të prekin në grupa. Shikane këtu tash, këtu ka njerës kalimtarë të cilët në herë duhet me hinë therra. Si të mas këndu kërshru dy kamiona. Shifë në këtu qesin dhe, nuk e di ku shoka qëtë si dhe, falim në respekti se për në apshtonë, se ndryshe ka raste kur goditemi ose kur në vinë gumat edhe atje poshtë. Ja, bravo kë autobusit, anë i halal të kuft. Halal të kuft. Tash po këthejmë rrugës, tash po këthejmë për Prishtinë. Në drejtim të klinës, jo, në fakt në tani jem të shku në bajt e Malisheves për të mbërkuar. Shpresoj që me ko tranziti i pejes Dogon varezat e pejes në Dardani të jeti rregulluar, që çdo pjesëmarrë si komunikacionit të ndjej knasi dhe lirim nga ato grupat të cilat ju i pat. Si ju kam thonë, në shumicën e raste bëj video të ju tregoj gjanat bukra që po ndërtohen, por duhet të tregojmë edhe këtë pjesë ku sidomos ju në të diasporës kur do të frekuentoni atë rrugë, ju lutem keni shumë kujdes. Ndryshe rrezikoni të aksidentoheni ju vet ose mos më kesh të dëmtoni dikën në atë rrugë të keshë. Ju përshëndes, kaloni bukur. Shumë faleminderit për shikueshmërinë tuaj.